Sot bëjmë plot 28 vite që prej revoltës së parë kundër sistemit. Në kuadër të kësaj dite, por edhe për të rikujtuar kërkesat e tyre, një grup ishte përndjekur ish politik u mblodhi në protest përpara kuvendit të Shqipërisë. Ata kërkojnë që 25 marsi të njihet në histori si revolta e parë kundër sistemit komunist dhe jo 26 marsi, siç është përkujtuar deri më tani. Ato njerëz u ngritën me 26 mars, u ngritën për lirimin ton. Dhe thjerët e tyre ishin lironi shokët tan. Rofta Mizalia, poshtë dinastia. Dhe më vjen keq që ata heshtin dhe sot e mshehin të vërtetë. Pra ne jemi kundër të dy partive politike, si Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Pra jemi kundër pushtetit 28 vjeçar. Përveç kësaj ne jemi ngritur sot për të protestuar edhe për lirinë dhe drejtat e njerëzit që janë të mohuara krejtësisht. Ishte përndjekur i thonë se nëse kërkesat e tyre nuk marrin zgjidhje, ata do të futen në grevë. Ta dinë edhe gjithë paradisin për një grevë. Madhështore, do marim dhe gratë, gjithë me vete do bëjmë një grevë që të habitën edhe këta të habitën. Grevën do të vendosim këtu, para parlamentit të shi. Do të vendosim si me hirë dhe me pa hirë. Ishte përndjekur i thanë se janë haruar nga pushteti qendror e vendor, të cilit i kanë parashtruar kërkesat e tyre, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje.